Ky emision mund të sohet nga Përshëndetje miqë të Telegrafit, sapo e kemi nisur një emision për bizneset shqiptare në Maqedoni, së bashku me Odën Ekonomike të Maqedonisë së Veriut, dhe si misafir të parë e kemi zotri Hamim Dauti. Si e zotri Hamim? A jemi? Si jeni? A jemi? Mirë. Që si misafir të parë e kemi Dauti Komercin, një kompani që operon në 4 shtete dhe tash do të flasim më shumë me zotri Hamimin. Po. Kush është Hamimi për ata që nuk e din? Sëpari herë ju përshëndes startin e emisionit tu që keni dhe ju dëshiroj sukses dhe në mënyrë sa më të mirë të prezantimit të kompanive. Faleminderit. Hamimi është një inxhinier i maqinerisë, profesion dhe punë të cilin asnjëherë nuk e punoi, po e përkushtoi menaxhmentit themelimit, zhvillimit dhe zgjerimit të kompanisë Dauti Commerce. Me çka merret Dauti Commerce dhe kur nisi, si nisi? Dauti Commerce merret me distribucionin, shpërndarjen e produkteve të gatshme për hazhdukset e fundit në segmentin e ushqimit dhe higjienës dhe kozmetikës. Dauti Commerce filloi me një debat me një muhabet natë mes katër vëllezërve duke analizuar dhe duke trajtuar se çka ne duhet të bëjmë në të ardhmen. Ishin kohërat të viteve 90-a kur filloi shteti Jugosllavisë lejoi themelimin e bizneseve private. Edhe këtu në atë moment ram deri te ideja që është më smirit që të bëjmë, themelojmë një biznis tonin edhe të him dhe të zhvillojmë në të ardhmen. Sigur se edhe ju keni nisë me një kamion. Dhe më thanë, sigur të janë edhe qytetarët se dhe shikuesit tanë të adin atë si keni nisë. Dhe më thanë, a ishte një veturë e vogël, a një kamion? Ishte një kamion, do të ishte shumë mirë, po ajo filloi me një shitore në fshatin Bojan, filloi me një Renault të vjetër ku 200-300 kg produktu ngarkofshin ata, ajo Suzuku famoz i mishtorës Gorni Polo Gostivarit. Edhe ato ishin zona fillet e para, e cila 3 muajshin e parë dha rezultate të fuqishme, edhe pastaj erdhëm deri te blerja e një kamioni që filloi vetëm ritmin e zhvillimit të kompanisë. Shumë mirë, domethënë kamion pas kamioni, keni mbri 30 vjet dhe ne bën një perandori e biznesit tu. A mund të më shpjegosh domethënë procesin e asaj se realisht prej ku vjen produktet kryesore, prej ku vjen, ku ndalen, do të thonë këtu, te depoja kryesore dhe pastaj si shpërndahen. Pjesa, do të thonë figurative, si do dukeshte. Kompaninë Dauti Commerce, zhvillimin e kompanisë Dauti Commerce mund ta rangojmë në 3 dekada. Dhe dekada e parë është faza e themelimit, biznisit, krijimit, kapitalit fillestar dhe sfida 10 vjetorësh i parë është një sfidë shumë e madhe derisa u kriju kapitali fillestar, besim për bashkëpunim, blerësa, furnizues edhe zgjerimi i kompanisë Dauti Commerce në tregun e Maqedonisë. Dekada e ditë fillon me vitin 99 pas largimit të Serbisë nga Kosova edhe hirja e NATO-s në Kosovë, dy ditë pas NATO-s hiri dhe Dauti Commerce në tregën e Kosovës, edhe dekada e ditë fillon me zgjerimin e Dauti Commerce jashtë kufirëve të Maqedonisë. Ishte 1999-a Kosova, 2001-shi ishte zgjerimi në Maltazi, edhe 2011-ën ishte zgjerimi në Shqipëri, ku kemi kompaninë tona edhe bëjmë distribuimin edhe shpërndarjen ditore të produkteve deri te klienti i fundit. Fillon dekada e ditë edhe me zgjerimin e bashkëpunimeve dhe furnitorëve ndërkombëtar që krijuan besimin te kompania Dauti Commerce, logaritën se Dauti Commerce do të jetë një përfaqësues profesional i besueshëm
për zhvillimin e brendeve të tyre në këto tregje. Pastaj fillon dekada e tretë, ku fillon çdo subjekt i Daud e-commerce në Maqedoni, në Malzi, në Kosovë dhe në Malzi të ndërton kapacitetet magazinore të vetat dhe mos vazhdojmë në për objekte ku ishin me qira, me kushte shumë të vështira edhe kapacitete shumë të vogla. Ta është dhe me thanë përmendet 4 tregje, a funksionojnë ende ato, a zhvillohet dhe atje, edhe sa ju ka lehtësuar komunikimin brenda kompanisë, dhe me thanë komunikimin intern, që ta zhvilloni bashkërisht prej Maqedonije, në Kosovë, Shqipëni, edhe në Malzi. Falë zhvillimit të elektronikës, zhvillimit edhe të internetit, sot është shumë lehtë të mbulesh gjithë botën e jo vetëm në tregjet e Ballkanit, ku mund të kesh qasje në çdo moment të çdo punëtorës, të çdo magazin, të çdo automjet që lëviz i kompanisë, edhe është mënyra është shumë e lehtësuar për të funksionuar në këtë mënyrë. Ishin vitin 2001-2003 ishte një kohë problematike ku duhte gjithçka të merret në dorë, të dorëzohet në dorë, po me zhvillimin e internetit edhe mjetet e tjera ndihmuese të elektronikës mundsohen që gjithçka të jetë online. Gjithkusht në lëvizjet mund të bëjë një punë edhe të mbaroje në aktivitetet magazinore ose në përzirë. Gjithë këtë aktivitet me sa punëtore bëni këtu në Maqedoni? Maqedonia ka përafërsisht dikon të 500 punëtorë, po nëse mblidhëm të gjithë regionin, mblidhëm dikon mbi 1000 punëtorë. Edhe jo në është kompania me hapësira magazinore mbi 50.000 metre katëror, ose numër të produkte mbi 10.000 produkte që menaxhon kompania Daud e-commerce. Shumë mirë. Normalisht se çdo kompani e madhe, qoftë edhe Daud e-commerce që është e madhe, ka sfida. Cilat janë sfidat ditore apo vjetore që mund të përballeni ju? Nëse morëm sfidat vjetore dhe kohore, Ballkani gjithmonë është në lëvizje, në trazira, kaluam situata lufte, kaluam situata pandemije, po ato janë çështje që për çdo moment të menaxhohen. Jemi normal tash edhe në fazën që është lëvizja punëtorëve më e madhe për shkak hapjes së kufive në Evropë, lirimit të vizave dhe ato bën një sfidë të re që për çdo moment duhet me bërë një zgjedhje ditore, javore, mujore. Kështu që suksesi i kompanisë të vazhdojë ritmin e vet, shërbimi drejt të klientit të jetë në nivelin më të lartë dhe që të përfitojmë atë cilësinë e dëshiruar. Përmendët sfidat dhe punëtorët, normalisht të gjitha e ndjejnë sfidën në Ballkan. Si, domethënë, cilat janë kushtet që i japni juve punëtorëve dhe t'i mbani 500 punëtorë këtu në Maqedoni, edhe 1000 në Ballkan? Numër një është kushtet e punëtorit, kushtet e punës, ambientit të punës, orarit të punës, ditëve të lira të punës, javës të vitit, që janë maksimum mbahet llogari për ato. Normal që edhe kushti kryesor është niveli i pagave që duhet mbahet parasysh se çdo punëtor pret në fundin e muajit se çka do të marrë. Po patjetër, domethënë mbi të gjitha këtu është edhe respekti që jep kompania dhe ata ndjehen të sigurt në Daud e-commerce dhe për atrin. Kjo besoj se është sigurt. Absolutisht është sigurt dhe lëvizja e punëtorëve të ne paraqiten vetëm Maqedoni, Gjermani ose në shtete tjera të Evropës, a zero është lëvizja prej kompanie në kompani në gjendje dikund tjetër ku është më të mirat në tregun e Maqedonisë. Planet e Daud e-commerce-it. Si, domethënë, cilat janë planet për të ardhmen? Këshire, nëse llogaritim në 3 dekadat e para që përfshijmë Ballkanin me biznesin tonë, dekada e katërt është target të përfshijë tregjet evropiane. Kushtet dhe mundësitë kadrovike, financiare edhe logjistike janë në nivel maksimum që të përfshijë tregjet e Evropës, ku atje është një bunar pafund edhe ka punë sa dush. Prandaj edhe investimi në resurset e magazinave ende nuk ka mbaruar, thuaj se është ciklusi i ditën në çdo
shtetë ndërtojmë magazinat e dita me kapacitete shumë e shumë më të mëdha. Edhepse në këto kapacitete jenë mbri shfrizimet maksimale të magazinave, pastaj kemi në Maqedoni para fillimit të ndërtimit të magazinës 30.000 metra katror është në Kosovë është në mbarim magazina e afër 8.000 metra katror magazina e ditë edhe në fazë fillestare jemi në hulumtimin e vendit edhe ndërtimit të magazinës për tregun e Shqipërisë ku për momentin në mungon. Ne të gjithë kemi kaluar një sfidë të madhe që është kur ishim te sfidat këtu mund ta patjetër ta përmendim pandeminë dhe krizën ekonomike. Domethënë ne jemi takuar gjatë pandemisë për ta parë si e keni përgatitur kushtet që mos infektohen punëtorët. Më la përshtypja ajo se ishi përgatitur edhe në detajet e fundit. Ju si kompani e madhe si u përgatitë domethënë si ndejtët ball një sfidë kaq të madhe siç është pandemia. Cilat ishin ato mjeshtri që i bëhet? Ne kishim një përvoj nga kohët e luftës 99-2001, 2002, kur ishte koha e mbyllës e kufive, edhe kufizimi i lëvizjeve. E një të situatë u përsërit edhe vitin 2020 për shkak të pandemis, dhe kompanisi i qelte të lashe plotësuse, për shkak kompanimeve jashtë kufinit që kishim për lëvizje plotësuse edhe gjëra tjera, po elementi kryesor ishte të ruajmë shëndetin e punëtorëve që janë në kompani, duke i marrë të gjitha masat e sigurisë normal dhe elementi i dytë ishte që ne në ambientet dhe kapacitetet tona maksimum të sigurojmë produktet ushqimore edhe të higjienës që ka nevojë shoqëria që të mund të kalohet edhe të edhe lufta me bashkëpunëtorët edhe partnerët tonë ishte në nivel shumë të lartë që të japim përparësi furnizimeve tona që në treg të mbajmë një kontinuitet, edhe nuk ka ndodhur që asnjë ditë për një produkt të caktuar mos ketë për të referuar deri në raftat e marketeve që qytetarët të shërbejnë. Më bëni përshtypje atëherë kur sa nisi ajo kriza me pandeminë, së bashku me ministrin e ekonomisë, vllai juaj, Gjemajli Dule, dhe tha, mos keni gajle, kreti kemi ushqimet. Sa është e përgatitur Dauti Commerce për një kriz të madhe, edhe tash do të thonë përveç pandemisë, nëse ndodh diçka, sa duhet flejmë rahat? Gjithmonë duhet flejmë rahat, se ka konceptin e kontinuitetit të furnizimit të popullatës, një përvojë të tejla e kemi edhe gjatë luftës 2001-shit, në zonat të luftës që ishin, po sashish në zonën e Sarajt, pa të më stokuar në përmagazinat të caktume, edhe për situata urgjente kishim përkrojnë dhe qytetarve me vaj mirë dhe qështje tjera elementare. Edhe njëtin koncept bëmë gjithë më logari për qytetarët. Në thonë një keni stok shumë, edhe kështu që jeni të gatshëm për çdo sfidë. Po është në nivelin e njëjtë si që është në Maqedoni e përgatitur, është edhe në Kosovë, në Shqipëni edhe Malzi, Dauti Commerce. Apo nëse ndodhë diçka atje ju e përgatisni prej këtu? Në koncept funksionojmë me njëtin ritëm, me njëtin koncept, më varësisht për hapësirave dhe tregu që dalojnë nga numri i popullatës, i harxhuesve, edhe i mënyrës produkteve që liferojmë ka ndaj diferencë të vogël, por koncepti është njësët. Më panë bashkërisht mund të zgjidhni një çfarë do sfide? Do problemi, absolutisht, jemi i përgjithshëm. Kemi përmendën parës problemin e punëtorve, këtu vinë edhe digitalizimi. Cilët janë proceset që ju e keni marrë për digitalizimin e kompanisë, përmendët komunikimin mes qendrave të Dauti Commerce-it, ajo është shumë mirë, po e ardhme digitalizimit, a jeni të përgatitur për diçka të ndryshme, dhe më thonë, ndryshimin e punëtorve me digitalizim, me robota, edhe kjo është e ardhmja. Këshire, digitalizimi, sa vjen e bënë përparësit e veta edhe i ka të lashët e veta, që ti në viteve fundit e jemi gjithë në djeni se ndodhen për shkak se gjithë shka digitalizohet edhe që centralizohet në disa softvere dhe ndodhen hakimi i softvere edhe problemi i këtini databazëve, marit të dhanave, ne jemi mobilizu, kemi pas rastet të tila, po jemi mobilizu në mbrojgjën e dhantave,
që pastaj ato atë databazë të mundesh ta shfrytëzosh në mënyrën e funksionimit. Kemi atë në nivel shumë të lartë mbrojtjen e bazës, edhe që pjesa tjetër është 99% e digitalizume, është në sistemin e shigjes merren porosit online dhe dorëzohen online, në sistemin e përgatitjes të mallit nëpër magazina, është implementuar warehouse management sistemi ku një punëtor nuk ka nevojë të pyqej ose të komunikojë me qendrën e faturimeve, po ai e ka në dorë gjithçka që duhet të marrë dhe radhitur mbas nevojës së punës edhe produkteve që duhet përgatitur mbi paletë ose mbi sendota. Edhe vazhdon edhe më tepër të zhvillohet në atë drejtim, nuk ka lënë rastet asnjë moment se edhe softverët nuk ose kanë bërë maksimumin edhe ato janë në transferime, në zhvillime të sipërta, që për çdo moment duhet të absorbohen edhe të implementohen. Si pas renditjes së odës ekonomike, ju jeni dëthuaj se çdo vit i pari, i dyti, i treti, i pari, i dyti, i treti. Çka mund presim për juve këtë vit? Qëllimi është gjithmonë të jena i pari, po të jena me sukses, me besueshmëri ndaj punëtorëve, ndaj partnerëve, ndaj menaxherëve, edhe gjithë këto rezultate arrihet falë një stafi, një menaxhmenti të suksesshëm, të ndershëm, të besueshëm, edhe një numër të punëtorëve të kënaqur edhe të përpikë të përkushtuar për punën në Dauti Komerc. Unë, zotëri Amim, kam edhe dy pyetje që janë në lidhje me atë që ju i keni si mesazh. Njëherë mesazh juaj për ndërmarrësit, cili do ishte? Për ndërmarrësit kompanive, do më thonë cili do ishte për një shef kompanije, një sugjerim që të mund t'ja jepni ju? Përkushtim të punë. Përkushtim të punë dhe përpikshmëri, se puna po t'ja është të vetën të këtenë rezultatin. Është shumë interesant, më thonë, kjo që duhet mbahet nga shefat e kompanive, edhe një mesazh tjetër që duhet t'ja jepni të rive. Do më thonë, une në krahasim me juve jam i ri, edhe çka do më kishe thënë mu në si i ri, çka për të ardhme, përveç për kushtimin? Gjithmonë do më këshirë në ardhmërin, edhe për çdo punë që të përkushtohet, do të kete qëllim se ku shkon. Nëse nuk e qëllim gjithmonë, ose do ndrysh kompaninë, ose do ndrysh profesionin, ose do ndrysh mënyrën e punës. Do me thanë, për ata që punon, duhet kesh vizion ka shkon. Osi punëtori thjesht, osi menager, osi prënar, pa pas vizionin ku shkon, kotë punon. Zotëri Amim, shumë faleminderit. Ishte knaqësi që ju, si giganti ekonomisë e Maqedonisë, ishi në emisionin e parë të Telegrafit me Odën Ekonomike. Pra të nderuar shikues, ky ishte emisioni me Amim Dautin nga Dauti Komerc për projektin tonë së bashku me Odën Ekonomike të Maqedonisë së Veriut, ku japim zë bizneseve shqiptare për t'ju thënë qytetarëve se jemi të gatshëm si ekonomi edhe zhvillojmë vendin tonë edhe zhvillojmë familjet tona. Faleminderit që na ndoqët.